Sot pe verrosëm djalin e Muhamet Kajtazit, vllavin e Axhës Ahmet. Edhe kom këtu me Sali Bajramin, Sali Bajrami ka thot. E Axha Muhamet, me Axhën Xhelil Islami babgjyshin e Salihit, jenë konët numër 1. Masanej ka dalë Baci Salih, Ferizi e tjerë. E sot pe bojnë vorrimin, Axhën Ahmet, vllavin e këtij rahmetli se kam jaran, po Masë ti Sali Bajramit e kam jaran. E kam qitë kapuç. Allah i pasoftë imanin Salih. Amin, amin. Puna, na tash i lutemi për te. O Zot mëshiroje, o Zot fale, falja mëkatet, pra falja mëkatet tij rahmetliut, sepse çdo kush o mëkatar, po të më i miri për mëkatarëve apo për gjynahqarëve është ai i cili pendohet. Krejt edhe pejgamberët alejhi selam kanë pas mëkate, por nuk kanë pas mëkate të mëdha. E na mund me pas për shembull xhemati mëkate të mëdha, e kështu që inshallah Allahu e mëshiron. Me kohë, po nuk bëhet ato. Se çdo rahmet këtu, edhe ai thot, e të bukur. Po që ta qetë që në orë pse atë lutra për mu? Pra është një obligim shumë i rëndësishëm, edhe pse është, se nuk është ai po është kifaje, po është shumë ka shumë, shumë vlerë të madhe. Lusim Allahun xheleshanuhu, se Bac Ibrahim e mëshiruar, e kemi pas katunar, ako punëtor, ako i, i mirë, ndërsa edhe namazli, ako i mirë, pak ma herët megjithëse ka kap smuja, e kështu që inshallah Allahu xheleshanuhu Na fal edhe këtë e fal po edhe neve se kullu nefsin dhaikatul mevti çdo shpirt ka me shiju vdekjen pasha lumin Zot nuk shpëton ditë pa vdek njerëz që për shembull veç në komunë Malishevë sot i kem dy tre raste nesër ashtu do të për çdo ditë njerëz lindin po për çdo ditë njerëz edhe edhe vdesin se vdekja osht vdekja osht ligj i Zotit pra ka lënë një kohë bukur e mo bukur gjatë e si me thonë janë 100 vjet asnjë njeri edhe ai që ka vdes sot.